Mir, ka pak tekst eksplicit. Po ka pak. Edhe nuk mund me thonë që është shumë. Pak. A ka marrë kritika për pikërisht për këtë gjë? Jo shumë. Do me thonë, jo më i mirë se muziku këtë aspekt. Po, me thonë drejtën më eksplicit është konga Pinguini, nëndë, se sa Madonna, se Madonna nuk ka asgjë eksplicit atë. Asnjo se ka. E kom thonë edhe me një që bilim kanë shau pak njerëz. Ku të kanë shau? Ja, e kom bo një story kështë për mozin, po, din, se fjolla konga Madonna s'ka në i sen të ranë, po. Se me nënë ti që është e ranë, s'kom që atë bëjën e ty. Mm-hmm. E ka thonë muziku me gojtë vetë që atë sen. Jo, që po do në të një. Karamelë. Jo, po. Unë menojtë dinë që banaliteti është këtë botën. Edhe në fjolla banale për dorën kongë, do me thonë nëse nuk e thonë, unë e ka me thonë në Amerikë dikosh. Edhe fëmija jem ka me ditë të armën anglishtën. Mm-hmm. Do me thonë ka me nguqë ata. E nganë. E tash pëse unë i keqë. Pse, ke marrë shumë kritika jo, për jo, nëndë? Jo, jo, unë e si shqiptar pëse i keqë. Edhe kolegët e me i përkrajnë këtë aspekt. Ha. Nëse shonë kongë, unë e përkrajnë. Mm-hmm. Nëse nuk e përkrajnë, nëse e shonë dikon bif me pas dis, nuk pa. I përkraj këtu se nëse ato jenë personale, nuk... Po ti nëse e thu një resht funny, edhe dikush kesh me ta dhe merë kështu si nice, tash pëse me, mës me thonën e, pëse me thonaj, në Amerikë. Po shpesher kongët e reperve kritikohen pikrisht për tekste eksplicite që janë. Personalisht, ti, me sa pe kuptoj, nuk pëndjen si obligim moral me eduku masën për mes muzikës? Po, s'bën. Nuk bën më diku masa për muzikës klubit. Masa do të më eduku për muzikës sociale që bëtë. Janë ato muzika, janë të veçanta. E kupton, ti si të lëshon kongën e një minë herë që kjo muzikë është SMS. Kupton? Ti për në klub, qëfar mesaj i ki në klub me thonë? Shko falon në kluba? S'bën është. Se basi, muzika, sen e rene në klop, tis nuk kip qa me full tjetër sen. Nuk më nështi me thonë mere librën me veti në shank, shko dhe lëzë. Edhe pije që të një kafe, mundësisht, mundësisht qitë shumë kafe. që t'i uj. Dhe din, është pak koncepti që t'y në senov është pak... Kritika, pa ditu njës. Kritika prej kujtë po vinë? Po këto kritika vinë mas shumë tipi njerëzve. Për tekst eksplicite për gjithësi, edhe për pinguine. Po që i kumpo dhe intervista do njerëz që janë keshe të avancun shumë me muzikë, janë literaturë, kanë lexuar, që apo di jone? Edhe delë thot atë mu prish muzika su prish. Po ti bre zotni si rocker për shamull, ose si diçka. Mm-hmm. Ku e ke marrë që t'inspirim? E dinë më sëmë falë për degenerim, kur Amerikanët jenë konë degenerun prej se ka njës muzika. Edhe në nëse këtësiso që ashtu. Po dhe rock'n'roll, okay. Droga, femna, pa gjumësi, edhe në jetë degenerune. Mm-hmm. E tash që po do ti? Nësë është e jona muzika shqiptare, nuk ka muzikë shqiptare që kjo që jena të bona. Ne e kem vjetë. Edhe në, e kem kopju, e kem interpretu. Ta është qështë përdo ti me interpretu në dyshe, që ata të partë janë qështë. Ti do me thonë jetu fitu, jetu morë lek me një sen që jetë e interpretu. Mm-hmm. Edhe nuk është banal kjo, nuk është banal, se shumë të bojnë e banal, banal u konë gjithë.